spektakli ton të dashur, Fustanella Show, që vjen javë pas jave me humor për gjithë familjen. Ja ku i takuam sërish këtë të shtunë, ku na pret një mbrëmje me plot humor, me plot të qeshura, me plot argëtim dhe me plot surpriza. Ku një nga surpriza do ta zbuloj tani. Ajo është bashkëprezantuesja ime për sonte. Është një këngëtare shumë e njohur, shumë e dashur për ju, ndaj zonja dhe zotrinj, mirëpresim me një super duar trokitje, Rovena Ibrahimin. Si u gjeni në këtë atmosferë të mrekullueshme. Po si ndihesh tani që jeni në skenën e Fustanellës si prezantuese? Si fillim në fakt shumë mirë, mendoj që kështu do jetë edhe vazhdimi. Po, me shumë mundësi, po. Po ti si po e ndjen veten për krah meje? Po që nuk gjuna çajmi, gjuna çajmi mirë. Në fakt po prisja një përgjigje më të qartë, më të prerë. Po kjo nuk, këtë nuk mund ta them, nuk mund të jepet kjo përgjigje. Po pse visi apo në fund të spektaklit? Po duke parë, duke bërë. Po pse duke parë duke bërë? Po nuk mund të jap një përgjigje të prerë sepse jemi shqiptar më Rovena. Po pse më visi? Po ne shqiptarët nuk japim dot një përgjigje të prerë, nuk flasim dot qartë dhe prerë, gjithmonë flasim me alternativa. Dhe nëse nuk beson, po un kam ca argumente shumë të forta në editorial që mezi po presti them. Edhe un mezi po presti dëgjoj në fakt. Skena është për ty, Vis Aliasi. E përcjellim me një duartrokitje Rovena Ibrahimin. Shumica e zhvillimit të një vendi, ideje apo ekonomie, është fuqia e intelektit dhe e forcës që të jesh i prerë. Po ne shqiptarët, ne shqipot, ne nuk jemi të prerë, fakt keqësisht. Ne madje kemi shpikur fjalë, fjali, kontekste që bota nuk i ka dëgjuar kur. Pyet anglezin, ose amerikanin, ose gjermanin. Pyet, a do dalim nesër, takohemi diku? Të thonë po ose jo. Dhe nëse po, të thonë vendin dhe orën. Na pyet ne. Amo, do dalim nesër. Kishmet. Duke parë, duke bërë. Po mirë, vëllak, po ku do takohemi? Po, flasim. Këtu jemi. Sepse neve na del koha të bëjmë shumë gjëra dhe nuk bëjmë asgjë. Unë baj mend kur isha i vogël, prindrit e mi asnjëherë nuk kanë qenë të prerë me mua. Po asnjëherë. Madje më thoshin ndonjëherë që e bën këtë ti. E bën këtë ti, po i ziu ti ça do të gjej. I ziu ti. E bëja un hiç. S'më gjet asgjë. Asgjë, madje më thoshin edhe këtë. E bëre, ha? E bëre, ha? Hajde më grua. Hajde më grua, mire këtë. Foli këti se nga raca jote kanë gjakë. Edhe më thoshin mua pasaj gjasme isha mi strecun, unë isha i menqëm. Thjesht ata nuk i shkonin deri në fund asaj që thonin. Ne jemi ai popull që kemi shpikur atë shprehjen e famshme, punën e sotme mos e lër për nesër. Dhe jemi pikërisht ai popull që çdo punë e lë për nesër. Për shembull, pa mirë më burr, nuk e morë hidraulikun sot, ëh, se na është bllokuar lavamani. Pa nesër më grua, nesër. Nesër më. O, burë, pa do lunim shpinë sot, më. Pa, nesër, moj, grua, nesër, moj, tash, nesër. Ora, a i pagove dritat, so, se do na i presim. Po, nesër të thash, moj, nesër. Dhe, e këthejmë përgjigjen këshu të fyër, që gjasme, unë jam korekt, po pse po ma kujton ti. Dhe, përveç kësaj, do më dhe, për ta përmbledhur disi, do flas dhe pak për atë miden, e të ushqyerit ose të porosituri që kemi ne. Për shembull, e keni vënë dy vet në lokal. Shkon kamarieri, çfarë do pini? Një, ç'a do pishti? Jo, ma unë, jo, se ka, unë të tjesh, po ti ç'a do marrësh? Po jo, ma unë nuk e, se unë edhe në një... Po ti ç'a do marrësh? Dhe kamarieri kështu, të më dhe ne kalon 8 orarshin e vet duke pritur se ç'a do marrin ata. Përveç kësaj, e pyet për shembull të dashurën. Zemër, çfarë do ham sot? Çfarë dush, nuk e kam problem, çfarë dush. Po mirë, çfarë do gatuajmë sot? Çfarë të hajë ty? Po, nuk e... Ty çfarë të hajët? Ose, a të hajët ty? Po, a, ty të hajët? Më po të pyesun ty, a të hajt apo jo? Jo, më jo, së shtu, po ty të hajt?
Po pra, po pra, stomaku imi ka qu zile stomaku tatën, po na haje të dyve tash, se na qu ditët. Pike zez. Gjithsesi, ne këtu në Fustanella jemi të prerë. Jemi të prerë për humor, jemi të prerë për argëtim, ndaj unë nuk po e zgjas fare, po kaloj direkt te versionistët, se ata sonte kanë një fest, po një fest të jashtëzakonshme që çuditërisht ka gëzuar më tepër nusen. Kështu që i ndjekim versionistët. O shpirt, o zemra ime ti, a je gati shpirt që ti sot të digjosh për ditëlindjen tënde urimin më të bukur nga goja ime, urimin më të bukur në botë? Po, shpirt, jam gati, po. Edhe 100 vite të lumtur a jeta ime, shekullofsh bashk me mamin. Unë larg. Larg qoftë, zote. Ë, si the? Sa larg është restoranti ku do festojmë, shpirt? A, jo, shpirt, restoranti afër është, po unë kam një lajm të keq. Çfarë lajmi? Që mami nuk do t'jetë me ne te ai restoranti që do shkojmë. Ua! Ua! Ua, çfarë lajmi të tmerrshëm më the? Po si ma thua kështu, më shbuç më the, më shpirt. Po mos mi e plajmet kështu, moj zemra ime. Po si ka mundësi, ha? Po sepse mami do t'jetë në një fest tjetër. Ashtu, ha? Po. Po në qa feste do jetë? Te ditëlindja e macës së tezës. Ashtu, ha? Po. Bravo, bravo. Pa, po, zemër, po se ti mendon që mami ty t'ka anashkaluar, po jo, shpirt, jo. Hajde tani atmosferë, sepse mami ka menduar një super surprizë për ty. Vërtet? Je gati, po, je gati. Je gati, shpirt, je gati. Ana, hajde pak shpirti dajës. Gëzuar ditëlindjen, teta. Sot, në këtë ditë të veçantë, nëna ka vendosur të të dhurojë një lule, siç je vetë. Ha, e shikon o shpirt, po mami im ty të krason me një lule. Po lule e quan këtë kaktusin me gjëmba të më. Po miro zemër tani, me gjëmba pa gjëmba, po lule është edhe ajo. Hajde, pranoja vajzës tani dhuratën që i ka dhënë mami, se po pret. Faleminderit, shpirt. Mund të të përqafoj pak xhan? Po, po të lutem mos më digj. Mujana, po unë nuk digj njeri. Oh? Po mua më ka thënë nëna që ti je një thënë gjellë i mbuluar. Ua! Jo, Ana, digjo dajën se nuk mund ta djegi dot njeriu vetëm me një të prekur, kupton? Po si jo, mua nëna më tha për ty që më shdjegur çuni kot me këtë nuse. Jo, o shpirt, lutem qetso, po mami e ka patur fjalën që unë jam djegur nga dashuria për ty. Me ti mirë unë si e ka pas fjalën ajo, jo të, more vesh? O, bo, që më bëre, Mojana, që më bëre. Digjo, e diqke, ik të nëna tani, hajde, ik të lutem, ik të nëna. Nuk iki, pa ju bërë juve një foto me kaktusin. Që, po pse? Se i duhet nënës për arkiv. Harroje, harroje nga unë harroje. O zemër, zemër, të lutem, ajde tani, ajde të bëjmë një fotot, mos ja prishim. Ajde, të lutem, ajde tani këtu. Mere dhe kaktusin, se do për provë tjetra. Ja. Ua, o Daja, po nusja, nuk që janë ka aqë shkurë gjësa që thotë nëna. Po pse mu i gjenë? Qëfar ka të nëna për gjatësin time, a? Thollë që ti si vjen dajës as të Maja, thollë. Ashtu me thotë? Po si ka mundësi që ajo jotëm nuk thot një fjallë të mirë për mua, si ka mundësi? Në fakt, ajo ka thënë që ti i ke lyre flokët shumë bukur. Ja, po ja, po ja, o zemër, po e shikon, po mami për ty thot vetëm fjallë të mira, po mami për ty thot vetëm fjallë të bukura, po ja, mo ja, ja, si që shikon, ajo të mban ty gjithë ditën në goj, apo jo, Ana, a? Nuk besoj. Se nëna tha që nusja është shumë e hidhur. Hëmo, fjallë të tua, O zemra ime, të lutem, po ajo ka folur vetëm për një detaj, po mami ty t'lavdron shumë, ajo ti ka lavdruar flokët e lyera. Ana tani, thuaj nuses time, qëfar ka thënë nëna tjetër për flokët e lyera të nuses? Po, nëna tha që uj ku qime në ndëron, po zakonin se arën. Po pse Mojana, qëfar zakonin nuk kam druar unë? Që ti hargjon lekot në për parokjere, se nëna tha që ajo mund t'i lyje flokët me këna,
dhe të bën yll për 2000 lek. O zot i madh, o zot i madh, ajo nëna jote mua ma ka hequr zarin. Atë zarin që ti loz me dajën tavull? Ana, neve nuk lozim tavull, shpirt. O, për qa loje loz një u pra që ti ke humur në rezultat të thell? Asnjë loj nuk kemi lozur neve, pse? Se mua më tha nëna që t'ka bërë nusja 8-2. Dijo këtu muj gjan, 8-2 ja ka bërë nëna dajos tënë, more vesh? Ashtu? Ashtu është. Me vërte? Po, ashtu me vërte. Edhe ndërkohë atër, unë po shkoj unë t'ja bëj nënës 8-2. Në regull? Hajde, po daja pashën. Po një mikë. A mund të lozë edhe unë me ju? Ma mëso pak, si është ke loja? Shiko si është loja, shpirti dajës. Ti do mbyllësh veshët dhe do më presësh mua këtu deri sa t'vi unë. Por nuk do t'i hapësh, deri sa t'vi unë. Mbylli, mbylli veshët? Ashtu. O zemra ime, po ajde këtu tani, po mos bërsherë sot. Po ajde se këtë ditëlindjet. O shpirti ime, o zemra ime, të lutem. Vërtet, nëna e farmacistit është e plagosur nga mungesa e nipit. Por të paktën, pranë saj, gjendën njerëz të mirë që ja zbusin mërzinë. Me apo pa interes, kjo mbetet për t'u parë. Nëna dhe nipi i saj. Jo, la me bin, po t'i kësoja, jo, jo. I dhe i një qiqë një lukë, vaj. Edhe i di qepë, pasaj shtoj dhe mishin e ka urdisi i bashkë. I di uj pasaj e... E po sa tjedrë për shikoj e me sy, o sa të mbulohet. A vash o rejtë se mos përvelohesh. Mos ja dherë ka paku në fund, lejre këshu si gjysë ma për që ti da lavulli, dhe gjona. E po shtoj e një do të shkëme e fi dhe zere barku në pasaj. Që i si kur me i ke o Sandri, ej, se dhe gjë, alo, sa i me i ku me ti një me i ajtë, se e me i rvejtë pra, qar do be nja unë me nga do vinja me i u plakë mu dhe i me me zmbaj me në fare me ti nga. Si se fiksova njera të qelsile ditës me ta, mire ku e ke, atë me të në banjo me bebe blitës me ta. A ka mas ka i kur tja? Po kam dyrë në banjë. A, man t'u beftë nëna, vetëm në panfalona, mos e bajtë se kush rritë të ndronë ty pasaja. Po qarë fua me tamine, tamine? Po si jam i vogë që të ndrosh ti me tamine, qarë fua të? Për neve, biri nëmës, nga era të vejqin do me ti. A, u malë në gjyët ashtë i prapë. E mbaj menë si ta shinga që e bëj një shumë eri në brekë. E të ndronë të jo tem nga 700 eri. Po s'kisht e ro bajsi dhe fajca jo kojnë që i me bi. E, dhe, detyroshim të të mbështilni me perë dhe, sa qatë një me birë, sa qatë një me ti. E, po kemi i vojtur me ta, mine kemi i vojtur shumë, pa o pëm të mirë me, e. Ti, po ti, jo që të kaminat unë, po nga të terë vetëm ti suberë. Po si suberë unë, me qarë ke këto si suberë unë? Po suberë, a psikopat me të tretën. Po si me qarë duhet të bëjmë që të bëjmë, o mos një psikopat? A, jalla, po... Rjetë këtu me mua, në vend të i kësha shtetit si tërmoshatarë të në të ri këtu kotë sa më prish mua rruthinën. Po si me kotë, kotë unë peja shtetit tërda me ta minë, unë jam blerë të panë, mësë më do hapë një me PlayStation aktu në korqë, do hapë dhe i restorantë ande nga në nëjë fshate, do bëjë milionerë, për shemë me këmë të tja. Aj, men, shmi i nënë. E, të tëra lekët që ka marrë nga Amerika do t'i investoj këtu, do t'i valoj. Do t'i valoj investimi! O, investitori strategjik i nënë! Ashtu! Edi Ram të ka nënë! Po qarë për në të minë? Në të shatë ke ndërmën të apësho! Po ja, për shemë, lajde u lënë që ti. Heo! Për shemë, ke ti ndonjë tokë në këtëra të me? Kam, 5-2 lymë kam në bëbështicë, po nuk t'i japë. Po të smjeme? Do prejsë të zjerojët korë, që ajshë t'a japë për palatë. Ej, pa mirë më, më thashme që keni shuru kërësore ju edhe e keni fix për biznesi me tani. Ta mine, po unë kam vetë tokë. Ne kemi të ratë tokë. Lejshë të bëllyre s'keni juve. Që me ta mine? A rove që e shiti tokën jo temë që të blinë të televizor të ollo. Ej... Se edhe ishte të olli jo temë. Edhe ishte samuri jo temë. Nuk e deshte me qenë, throjotem.
Jo, tani. A me tani të shikot tash i fiksohet tash i mami një, dy probleme mami tash i kot tash i redi tash i kot tash i mami tash i thua tash i... E, i këprande nga i sheni sur po. Me lafe të mban të rdit në ti, farizejrja. Po me tani në mendoj njëra të po me tani në se shmirë. Ti më jeb mua token, unë tak një ndërtes dy kache, biznesi dy kache. Ti me pilyre bënë ca lakror, unë shpërdaj me motor, në përkor qarë do ma e zgjerojnë pas avem tira, qarë do me? Po ka ti ne dy të që dua ma? Po si me që dua, thot që dua. Unë gjele nga ty me, ma përmen njëm dy ty, së dua në shpi, së dua në shpi. Ma arë tha po vetë më badot. Më të këpët një fare, unë mles fare me. Jo, ta e më të mësovi të ma marrë shmoa në kësë loj mënyre. Si të të qja, bej, mo, ta mine, jemi vetëm një firë më largë, sa e ndre super të madhe, më të gjona për jene. E, këtë e nuk u ka moshu në të bej lakrore, po ikë. Po mirë me qartë të dhe mund të shikot të shi, bëhu motoriste, ti edhe të bëhu lakrore, qartë të dhe. E, ikë mos u talë me mua të e, edhe dy gjokë të të tashi u kujtova. Mos merë me kura bje pa leka në lena në emrin tim të e. Ratë ligoraci. E, ligoraci, po të kishë qënë gjallë dajo ligoraci, ma kishë dhe firmën direkt, ajo si puna të ndë shpirë katrangë. Pashu, ka shenë katrangë, një zemër zmadhuar, pra në japi vishë, ku ne më të rametë. E, me tamine. Pashu, me të, a, ma në e ti, me të shumë, me të me të shumë. E, me të qaj me tamine, tashi, ti me, tamine e bëjmë shu, e bëjmë shu. Tashi, ti me jep mua firmën, unë trangë për një orë të japtin dokumentat amerikane të vesh brënda sekundit në Amerikë. Jo, nuk me vjetë në Amerikë, në Brazil me vishaj njërë. E me kotë tash i të zdo të vesh të akor sandrin ti në Amerikë me? Ej, arova fare, unë kam bjallë në Amerikë me ti me rash pas shefit me Brazili më duhet mua me në Amerikë në sandri do vetë. Po shumit, tani do ma japësh firme lalit. Po ta shi si kur do të ta japë, e mos me thuaj lali mua të ejtë, s'me ka berjo të e me mua. E me mirë, ta shi, e lali jam unë me. Do të ta japë. Hajde, ku e ke? Në sirtari e ke, mejre. E me ta mire mos u talë, ta shi të talë. Po, stiro lapsin edhe kartë, në do ma. A shu po, a shu po. Jo, la me mos ka ber në një plan me të jemin, që të më marin tokën me të janë në ratë, që il buratë, në rrë me ti. Hajde, ta mine. Ja, t'ja e me si t'ja baj me... Hajde, me tamina, hajde. Po, qar dor ke më ke, me qar më ke! E, bravo, bravo, tamine! Edhe të gjo këtu! Pa e dhur firmen edhe Sandri, mos i filo për që e dhurat. Mirë. Sandri, birinën, s'duan të na marin tokën, në janë ven me buk me vete shurua me të jemën. E di që nuk u me lejtës të vjenë mirë, po pasar dhe brenda javës do t'jeth në e një qoban një zemrenën. Të prej, Sandri, urinua. Ui, ta minja! Qërë këtë të dhime? E, ja të vjallë në Amerika! Qërë në të shqe, për e këtë të shqe, mama, fëtë mua të shqe! Për qërë me! Për qërë me! Për qërë me! Për ti me, mama, mama! Për qërë me! Për qërë me! Për qërë me! Ta mire! Bo, të kishin! Gjallë, dalë kura që të kishin e divorcorë! Ej, mama, një bëllyre ndinë! Rovena, kam një lajmë shumë të mirë për ty dhe për gjithë Meraklin të veshjeve. Vërtet? Po, dyqanet Reamo kanë sjellë ca veshje të jashtëzakonshme. E di si duken ato? Të duken kur i vesh, dukesh yll. Me vërtet? Dukesh peri, dukesh ku t'i gjojnë. Po ku mund t'i gjejmë këto veshje? Martohesh, moj Rovena! Po që a thua, visi? Unë jam e martuar, po martohen ata që jam beqarë. Në përgjësi. Atë, dyqanet Reamo janë tre dhe mund t'i gjende në rrethrotullimin e Astirit, në Don Bosco dhe ke Vari i Bamit, ose Vori i Bomit. Visi, faleminderit shumë për këtë informacion. Ika. Jo, prit. S'mund ta lëm programin gjysmë. Aqim pak që tani kemi një arsye shumë të fortë për të ndëtuar në skenë, sepse do të dëgjojmë këngën e Aleksandër Gjokës Ditë Dimri, por do të vijë interpretuar nga bendi ynë i Fustanellës. A dhe është një super këngë. Shijojmë bashkë. E ndjekim.
Si thoshte Naimi, gjuha jon sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e dlirë, sa e bukur, sa me vlerë. Mire tha, mor mire tha, po kujtja tha. Ta dinte Naimi se si do shkruaj gjuha jon në ditët e sotme, s'do e kishte bërë fare atë vjesh. Gjithsesi, për këtë do të flasë Lazina dhe Kozeta. Ndërkohë bashk, ajt këllëmë. Më falni, kalofshi mirë. Lazina, më dëgjo me vëmendje. Tani do të kesh kujdes se çfarë do flasësh me atë burgaxhiun hajdut që do vi tani pas pak, sepse s'është mirë nga trut. Dhe me budalaj nuk ka shaka, more vesh? Mirë, pa merak. Dakord. Po. O, Kozeta, oi. E, oj lirë, po ku je më burë, ku je? Po qaj lirëve, qaj lirëve. Po unë jam i mëllë me këtu mërena, me vdishe me këtu mërena, më burë, për plaza, me po majnë mërena mërë. Po qëtëso, më burë, qëtëso se do dalësh, qëketi po si qëtëso e më, si qëtëso e më, po si qëtëso e më, po si të më letë vete, nuk në ku të dalë, nuk në po ka dy javë që ka kalua fati lirimit, me më edhe s'po më qizin, jam tu majnë tu mërena, më s'po të Po për shumoj, thuet Ministri e Drejtësis. Dëgjo, asistentja ime e ka bërgati shkresën e ankesës për Ministri. Da. Pa, ne. Ja ku e kje. Qa e kjo shkresme? Po kjo nuk thot shkresme, kjo thot shkarkes. Dale. Qarke për kështu moj? Po kështu i themi shkarkesës në fshat në even. Shkresës, shkarkesës, për shembull, ke një ngarkesë në kurrizë e shkarkon shkarkesë, shkarkesë, shkresë. O, qa të të kjome? E, a o mirë kjo përso? Unë jam për bukuri, mirë si e ti që jam burg. Oj, nërë e burgu me rëpë shpje, njëna mërë për zotin me rëpë shpje, ujo nërë e burgu. Po, po të mi shindërë mëse për me burgun. Po, po do dalësh, more, që të somë, mori lirë, se do dalësh, qketi, që të somë. Po, që do dalë, që do dalë, që do dalë, me atë shkres, që filo gabim do dalë, me atë? Po, lëre, more, se filimin, titulli nuk ja shef njeri, e shofim për mbajtjen. Unë e kam për pilu, kja shkreta e ka shkrojt, kaj, boj. Me qëra lafje, ke shkruajtur gjithën, që atë kam thënë? Gjitha! Po të lutem, në aledzojër? Mirë, dakuart! Dëgjo, që ta qëtësojmë dhe këtë, së shumë i qëtësuar. Në reakon! Hajde! Lazina, u po i kitë marrë një kafe, ti përpiloj një shkres për atë debilin që po e mbajnë burg! Po, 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 po! Sepse nga ka qarë... Aaaa! Stop! Qarë pënë moj! Qarë? Qarë pënë moj të shkullur! A një moj normal! Që bera, moj, ti më thej që t'jeme përpik me lafet e tua. Që thot për jam? Shaka, po për nësht një shaka asistentës. E, jeme, që ka t'u bosh shaka, a me qa qesim në të gjitha. Jo, se mua në tha Kozeta, ki kujdes që a thua me atë, se s'ka shaka me bualan. Ati, e, Kozeta. Më dhe kërëshoj unë se disit për në të jam e. O, jo, jo, dhe gjo, dhe gjo, për kokë të vlaj që po fletë për qartë. Për qartë po fletë ti, moj, se ti s'ke vla fare. O, të shkullur, moj, e shkaluar ti që se mbyllë kur s'qepin. Po ja, tashi, e shkaluar jam unë, apo i shqo që me ndonë se njerëzit kanë s'qep. Pushoni me, pushoni me se më qmenet të dyem, o, a e kuptoni me mlujtët menç, ma oqët, trunin. Me fërte e kja tire? Po mua në Kozeta më thaj që ti s'ketru. Ti për jashta! Unë dalë, moj, se e lirë jam, po qa do bej që ngellim burg. Në me burgu, më ngellim atu më me rëmë shpije, ue! Po të gjohë, o, lirë, të gjohë se do dalë, është të sotë është dita që mund t'i qojmë ankesat në ministri, po që të sotë... Po qa do dalë, që do dalë, që do dalë, me atë shkresh që e këni boga bim të dalë? Po ta regullojme ta bejmë një tjetër që të sotë... Po që dhëmi po s'ka kome, nuk ka kose ti vullën e kem tiron, kurse këtu jenam peqin. O, atë lutem shumë pa fjallë banale. Pa pushore! Të gjorë, ta regulloj unë qketi e eqi pjesën e parë, e lënë vetën pjesën e mesit, e përpiloj unë me këtu duartë e mija qke e mosu brengos. Më të regojë të shi, hajo më të regojë, si e ke përpilu, ha? Ja më burë.
zotri kryeinspektor i burgjeve, përshëndetje. Da. Unë e kam shkruar, o xhaxhi kryeplak, qyshje? Po pse, moj pse? Po se kshu i drejtojmë autoriteteve në fshat në vend. Mi, prit. Bëa, e si vazhdo më sa mi. Pasta i vazhdojnë që këtu në burgun e Peqinit ka ndodhë një padrejtësi. Na, po ti se ke po ti? Në një burg që s'manze goja ka ndodhë një bualek. Bualek, bualek! Qësht ka fjallë? Ku ka shqipja zyrtare? Qështu fjallësh? E po, ka shqipja lushnjare. Pa pyllë e moj, shqipja lushnjare, thot. Po në ministri, si të shkosh me këtë gju? Si të shkosh me këtë gju? Po mirë me anglishten, qështë e kuptojnë ata? Po për anglishten kam përkëthyës ata. E po të marim përkëthyës dhe për lushnjarë qenë. E vash me Se me e tiktoni më të një shkatru planin e një rivit, bo, a me një veqë që më kjo një bomë. Po ankesat e tjera, jenë mas dëmujve, bo, në e me ropë shpje, dëmuj do rjumë të mrena, ma. Po, shikoj anë pozitive, do hasht dëmuj buk falas. Po, qa du timi? Qa i të thove? Po, unë nuk du bukmi, unë du lirin. Po, kur do liri, pse vete vjen? Se më deshte... Shefi! E pa mirë, kalë për në burë, pra! Kus kalë për në burë? Ti kalë, ati lirë! Mo shpejtë, se ti jenë të përshurë mu! Ose ka me kononi të bërë! Shumë gjëra janë të rëndësishme në jetë, por shëndeti vjen i pari, dhe sa mirë që kemi njerëz profesioniste të përkushtuar, si veterinerja jonë, që janë mjek, janë heroj të vërtet të shoqërisë tonë, por kemi edhe heroj të rrem, që shumë njerëz i besojnë. Tani, e shikojmë gjithë bashkë, veterinerja dhe Zhudriu. Zhudri! Gjohje, drejtën në treve, gjohje, të vërdet. Po më kërkoj njëri, këtu të banjo burrave jam. Dakord. Veç kujdes mos putesh nga graset dronat treve shra njënë mi. Po si ti shua treve? O, kush ka ardhë, po, kush ka ardhë? Qënje, një, sige, qënë, sige, kalu, një. O, frangishe marmali për këta putjet e toja! Po, unë që kam bërë në gjë? Me mërdi koja, s'po më kesh më koja, nuk e kuptoj që ka dohë të gjume, u! Po, rrëra, ku jemi, rrëra? Për mau, si ke shenë, po, unë si kam shenë, që ke bërë në gjë, po, unë që kam bërë? Ti, i herë, duket që ke qenë zi kokre mollës, kurse unë duket që më pas ka mungu shumë presenza jote dhe më po shkryjemi të rritë është. Nuk e ke gjetë me thënë drejtë, nuk e ke gjetë se nuk kam shenë ashtë mirë, kam shenë me kollë, kam shenë si me angthë, kam shenë edhe tezje një pitim veterinerës. Mra, që thullimi, e ke mbesje dhe? Veterinerën e kam një, pa. Pa, shumë bukur. E shikoni, kësë të dhe shpreja që malin me malin së takohen, robin me robin në takohen, e pa fa për herë, zhjithet puna. Po, gjithë e marë malin që u ka i cakohen, së sjena, bo, mo, fare, qa problemi ke? Unë tash kam këtë kollën, kam fëllërishik me këtë mbesën time, po problematika, tem problematika, po ku është nipi im veterinere, ku është? Ajo, ka shku e që këte bajen burave. Që thu? Për zotin, po. Po pëse ka shku? Me ka shku? Tashin ka shku aty se vetëm ka shku, se aty ka wireless i mirë internet, e ne do të me bojt telefonat. Ore, që për thu? Po me ka kështë e për me thoj? Po ku t'i gjonë dhe me atë dhe me falj, se e kete... A më duke që përmbi mu, ka përmbi ty? Po ty me në qëne mu telefonat jatë. Që këta shjo a fihër, që shja mu për më ika? A t'ja hapë, mos ja hapë? Po për që atush me hapja. Lene për se si më t'ja hapë. Po mos ja hapë, pra. Alo, o pukuroshi im, o nipi im veterinere, ku jeshe e të bë? Shko të merë tezja i fije ma vonë, se të delë pak se jom ndush. Ta. I loshet si a jom, ka dhonë, mos më pëlqen fare. Ua, pse këshu mi rrena, qa kanot, qa të ka dhonë, qa nuk bëjnë efekt? Jo, efektin e bojnë me thënë drejten, për vesh se jom një shikt hilta. Jom hilta, a do t'jabi zemra jo dhe na i gjotë, tomëll.
Aman, të lutem, e du me se zbon një kur, Tomel, nga ty, që të ma heshesh këtë limit, për shpjegosh me si më ka zonë. Pa tjetër se kurat e mija janë gjithmonë, Tomel. Po, deshet, shpëtosh nga limit, ke gjithër doktorin e duhur, se këtë qonë lart në qelë, edhe të shëronë direkt. Erdhe të imim. O, të vdes, tezje për ty, o nipi me i bukër në botë. Erdhe të imim, gjithë, o dhe në dyrë. Nik, të shese, kisha i muafet me tezën të dhe. Kur dole nga banja, kur dole? Po, te, kur dole nga dushit i teze? Unë dole nga dushit sa mjullën bashkë telefonin, vdekt tezje për ty. Si që isha e lagur, mëra një peshqirë, hipa në të bozo, fshiva në të bozo, vesha, për në shik make-upe në erla. O, teze! Teze! Fol të mamë se nuk e haktohun! Po për zotin të mamë jëmë të fërë. Shumë mirë, nuk të folë, qarë në problemi ka haktohun? Nuk e haktohun, teze! E po të dish pra se më në vrikose, asun nuk i pishë ato i lëshë të tuat shelpta. O, më të tamë, gobi, e ke... Po pëse? E në tesja e në të tamë gubi. Si pëse? Se më japin kolë të vazhdushme. E dhe qa problemi këti? Si të japin kolë ato? E kam se janë tjelta dhe du di shka tjetër e në me pita që unë kam besim se kësh, kam besim të ti. A, bravo, ka besim, vedhëm të kush kem besim të kush e unë? Teze, unë kam vënë trehën dit i lache që ti mos kesh asiloj problemi, ti vje thua. E po këtu pre është problemi se mi ke lënë tre herë në ditë dhe unë kam shumë problem prej varsis. Ka problem vërë, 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 vërësin prej varsis. Po mirë me që se pas ke problem vërësin, pse pitë tre paketa duhanin ditë? A ka mundë që të lem këte, ma ka mundë që... A, jo, jo, lërë që duhanin teze që të qërojsh. Shiko, a nuk mund të gjemi një të mesme ma të bukur dhe ma të përbashkët për shemull, që kola mos më ngosi dhe duanin të vazhdoj të pi, pra, si do me thënë, mishit pishet, heli të mos dishet. Aaaa! Do me thënë, heli të dishet. Ska kësu? Jo, për pas, kasa dushka, do me më fu në pasar. Kasa dush, po, hajdi që me mund të që... Po, të eksha për të. O, më marro, që unë ma shtejë, në sotimon. O, doktori ma i mirë, amon, bërë. Au! Shë të mja pëshme recet, si ajo që më dhe për dje. Doktori, të që t'ja një supe recet. Në fliqa fesit të zë! I ka nejti gjelose. Pusha, të pëshme gjelose. A ke nej parë ti se ti e ti që kurat e mija janë shumë të shtrejta? Aman, ti veç të më bësh më të mihik kolla pa e lënë duhanin, se ti e di që unë për duhan vdes. Ja të shimë, mozëm, po më zhutë në besës. Po më bëne këtë zhë, unë për zotin, o zhëdri, për zotin, e shes veshkën. E shes di veshkën, o sa e një zhë. O, të zhë. A mënë më bëdër, mënë. Të zhë, qohë që atë, qohë. Po që po që që? Nuk të blenë njëri veshkën ty, sepse e ke shkatruar nga duhani. O ti shpirti të zhë. Se mi ndryth ndjenjat e mira. Ullu pa t'klute me ty se ishera. Unë cua e smur, ka mërë me kur, ti më bëtë shimë në rakësh. Me këte që më bëtë dhe të shkatruar dhe trurit, po! Pa e se këmë gjelose, në qëmere marë, tërë. Këtë më abet këmë për herë, va. Në në edhe të lasim! Ja motër, si ja vla! Hajde, kulti, në zemra i me. O shpirë të dritë të dëshëri. Se ti e di që mund pëlqenë të jemi qikëshu i eger. Me që jemi këtu të mjalti, se ti e mjalti omër, do t'japun i super recetë që ty do të cilin në vifa. Ke për t'kapi i bletë. Do marrë i bletë, do t'a kapësh nga fujtë i këshu bletën. Do t'a fush mrena me i paket cigare, mund t'isht këtë edhe i cigare mrena. Do t'a tunë shporqenë dhe sa bletëa të torturohet plotësisht. Bletëa... E në pasaj të thush formulën sekrete magjike. Blet o blet, boje mjaltin si di vetë. Se duhani omull të shëro, ere ka lecet. Ere pa pa për herë të shëro! Ua, po kjo që ka super reset të ti. Se kjo pesha i lashe t'il të pëtëti. Ju të dy keni nevoj për i lashe truri keni nevoj. Edhe jo vetëm, ne keno nevoj për shumë gjana. Se njeri ju nuk është kur i pletsum, në këtë sens të kom. Tani, unë të avash formullën, e kisha sekret, e ndora vetë, unë duho hakun të rrëra. Tash, me thënë drejtën, me thuj një shmim, të arsyushim, se t'je di që unë nuk është të kam nëj punë me nëj grëshë shumë të nëllë, me një shmim. Unë do të them të, për ty, rrëra, 2.000 euro. 2.000 euro? Po. Shifa, me thënë drejtën euro nuk kam, po për t'jep i 2.000 lekshë edhe e ke halal se vesh ti mund ish me më shëru. Ma e për Kisha 4-5 qinë, shë.
Mos i kërko kot se 2000 lek s'bën fajt e fare. 2000 euro, 2 milion lek, 2 milion zare. Po tezas 2 milion lek nuk e bëjnë më shkret. Po shit tu. Tash unë zgjoj unë tash formulën sekrete do më japësh parat. Po ku ti gjej sa të lek? Gjej ku dush. Po oni pitezës, amnimo, at bua pitezë. Ah, jo, jo, besove në charlatan. Atëherë, zgjidha vetë të muhabet, hika unë, hajtë miru pafshim, po kam të një rrëllë të muhabet. Po unë veç një veshë kam, a bënë me bënë i kleringa, në të sidim në një mënyrë tjetër. Të dashur miqë, kemi mbritur në një moment të veçantë të programit tonë. Është pikërisht momenti i mi preferuar, ku unë kam kënaqësinë dhe nderin të intervistoj artistë të mëdhenjë të skenës. Ajo që do të visonte është aktore, regjizore dhe pedagoge në Universitetin e Arteve. Fatkeqësisht, unë nuk e kam pasur pedagogen time, por jam i bindur që ata që e kanë, janë vërtet me fat. E kam fjalën për Rozi Kostanin. Një mbrëma, një mbrëma, shumë kënë e si që ju kemi ju e sante këto. Falemderit për duaj të rëkike. Jo, këtoj të ulemi. Në formë si gjithmonë, në? Shif e shkruj. Nuk e di, kështu. Si jeni? Mirë, shumë mirë. Shif e shkruj. Po, pra, tani prap shif e shkruj. Karia juaj është... Faleminderit. Karierja juaj është karierja. Karriera. Karriera, le të themi, ajo. Shumë e gjatë, mbushur plot me role, me vënien në skenë si regjisore etj. Por tradita jone fustanellës e do që ne të mbetemi tek një, të zgjedhim një. Ishte disi i vështirë, por ne kemi zgjedhur filmin Unë, ti dhe Kassandra. Ai që më bëri të famshme. Çudi e madhe, po unë kam qenë i vogël, kur e kam parë për herë të parë, edhe thoja, mirë unë dhe ti, po Kassandra kush është? ishte pyetje që lakohi shpesh, do më thënë. Në qëfar viti është realizuar për herë të parë? Në vitin 1999, në ato vit ku unë u diplomova, dhe me njëherë në ceremoninë e diplomimit, uftova për të bërë një audicion, dhe e fitova. E fitova dhe sigurisht ishte... Nga zëllimi madhë, se ju e dini shumë mirë qëfar të ndodhë kur ti ke një punë direkt sa po del nga shkolla. Dhe më thënë, është privilegjë, është vërtet privilegjë, sepse kur ti mbaron studime duke cikur, mbaroj gjithë qka, do jetë shumë e vështirë për të filluar. Dhe kisha fatin, dhe ky film më bëri të famshme, më bëri të njohur, sepse shkova në shtëpitë e publikut, ishte një film i cili fliste për moshën dhe për fenomenin e drogës, i cili sapo kishte hyrë në familje tona, në shoqërinë tonë, dhe pati një impakt të fuqishëm, vërtet të fuqishëm, sa që të them të drejtën isha totalisht e papërgatitur për gjithë atë. Ndonjëherë, po pra, ndonjëherë nuk e dim se çfarë bëjmë dhe nuk e dim impaktin që kemi në publik. Por e bukra është kur ti hasesh me njerëz në rrugë dhe të fillojnë të bëjnë pyetje rreth asaj që ti ke bërë. Cila ka qenë ajo pyetje që ju kanë bërë më së tepërmi? Shumë pyetje. Një ndër pyetjet ka qenë, po pse i merr lek babait për t'ia dhënë atij drogaxhiut? Ishte pyetje nga zonja në rrugë, thosh, po si moj ja merr babait lekët, ai punonte, sepse babai nuk të vjen turp si ja merr. Shumë pyetje kanë qenë. Po, dhe është pikërisht kjo skena e kërkesës tënde ndaj babait për lekët, kjo gënjeshtra. Që le ta themi e bardh me pak të zezë. Me pak të zezë. Me ca pika të zezë. Po që ajo është pikërisht skena që ne kemi zgjedhur. Po, cili ka qenë regjizori i këti filmit, regjizori skenaristi? Regjizoria ka qenë Ermira Gjata bashk me Spartak Papadimitrin. Ishin dy regjizor dhe skenariste Ermira Gjata, po. Dhe... Zysh Ermira do them, sepse Zysh Ermira ishte zysha ime e fjalës artistike në shkollë. Dhe mu bë ky propozim për të bërë audicionin dhe kështu ndodhi bukur. Po si ishte puna me castin, me aktorët, me stafin? Dhe ku është xhiruar ky film? Ky është xhiruar në të gjitha rrugët e Tiranës. Është xhiruar gjithandej, po. Për të dhënë atmosferën e përgjithshme, shoqërinë, mënyrën se si funksionon të rinia asaj kohe.
partnerët në film kanë qenë kolegë të nderuar dhe un pikërisht për këtë skenë do përmend të paharrueshmin dhe të pavdekshmin Guljem Radoja, të cilin e kujtoj me shumë nostalgji. I mrekullueshëm, aktor i mrekullueshëm dhe njeri i mrekullueshëm, sepse un vlerësoj në fakt më shumë njeriun tek një profesionist, sepse profesioni është një gjë që ti do ta mësosh dhe do adaptohesh me të, por ti je njeri, atë e bën e plotson, e bën më të bukur. Dhe i kishte këto cilësi. I kishte këto cilësi të mrekullueshme. Në fillim normalisht, po, në fillim normalisht jemi njerëz, pastaj jemi profesionist në çfarëdo lloj fushe. Un do të ftoj që të ndjekim skenën për cilën folëm dhe rikthehemi sërish në këtë bisedë këndshme me të dashurën Rolfi Kosani. Natuçi, Chiara? Kimi, çka kalove? Unonën e çit? Do, do, më kam pushuar gjithë ditën. Po mirë si dole një herë treko? Jo kesh, po ti si shkova me shkollën? Mirë, mirë, mirë. Babi, po gotë në stadë dhe japësh një lega? A e në ndimo të njerë? Më barëm që u bëbo. Më mirë, më mduem muaj qik lekë, se kam një shoqe të cëmurë me leuqemia, babi. Janë të këputur fare, janë ku karejnë. Do e përgjështë të njerë? Aha, u ba, të bëjmë qik se val? Mirë, a e sa do? Një një qinë që duha. Mirë, mirë, shohë. Po mua më duhen sonë, dhe sa josh në spital. Po mami, di? Aha, di. Mami! Je e fja shvitani, se ka dy ditë që më shordoj. Ha, mami, do mi apësh? Mirë. Të kam si shpyrë. Mbapë! Jemi rikthyer të dashur miq me Rolfi Kosanin. Si e sheh veten pas kaq vite? Shumë të vogël. Kuptova se jam rritur. Jam rritur, jam rritur, goxha. Nostalgji? Shumë nostalgji, shumë nostalgji, emocion shumë i madh në fakt, sepse un kam pak siklet ta shikoj veten, edhe përgjithsisht filmat e mi nuk i shikoj. Po, indo, edhe në premierën e këtij filmi un jam fshehur pas karrige. Po. Dhe kam ikur se mi u hidhe la un. Kjo më vjen nga që jam goxha kërkuese, nuk kënaqem me pak dhe kërkoj shumë nga vetja. Është personi i parë të cilit i them që ke gabim, nuk ja drejtoj gishtin të tjerëve, po vetes në radhë parë, sepse dua të plotësohem, dua të formohem. Kam shumë kërkesa për t'i rritur vetes. Edhe në këtë kontekst, mbase edhe si pedagoge, jam paksa kërkuese, jo paksa, paksi shumë kërkuese, sepse besoj shumë të plotësimi i kërkesave në radhë të parë të vetë vetes. Pra profesioni duhet na plotësoj, duhet hulumtojmë, profesioni jon është zbules, ne zbulojmë vetë vetën. Dhe sigurisht zbulojmë ato mrekulli që na duron profesioni. Patjetër, ju thatë tani që unë jam, dhe si pedagoge, jam shumë kërkuese. Po. Unë në fillim thash që fatkeqësisht nuk e kam patur zysh, po tani... Po dyshon, më mirë që të kam patur. Kem shqyqyr që se kisha. Ne se bëjmë shaka, por... Po pëse të ishë kërkues është... Po bëra shaka se ne si popull e kemi në qika të që neve kur nga kërkon bësh i keqë. Por nga lekshu të lirë, osa i mirë që je. I kemi i qikë zakon në këto gjëra. Po gjithë e si, janë fjalë shumë e vëndë, se sa më shumë kërkues të jesh, aq më shumë zbulon gjëra të reja të vetja. Unë mendoj, paka shumë, ta mamë si ju, që ne jemi një që anë që gjithmonë ka gjëra të reja brënda vetës për zbuluar. Pa fund. Por me qënë se ju vazhdoni dhe e thoni që jeni shumë kërkues edhe tani, qëfar do donit të ndryshonit aty të këvetja juaj? A, fa, fa, fa. Se tani do të njasmoj një qikë. Po, mirë, ja, do doja për shumë që skenat kishte një nën shtres tjetër, i qikë ma por personajji, duke qënë së është adoleshente, për shumë e kam bajtur në nuancat të lehta. Do doja që tishte më... me planin e dytë më të pazbulushëm, se për mua më duket shumë i zbulushëm. Po. Edhe them, si ka mundësia që ai baba më pranoja që thjesht, t'i jep të gocës 100.000 lek.
Dhe kishin të drejt ato komente pastaj që mbinin nga publiku që thoshin si më i more babi ti 100.000 lekë vetëm 100.000 lekë në atë kohë ishin goxha shumë. Kështu që do duhej pak shtresëzim, ëh, plani i dytë më i punuar mirë. Por për këto, për ne, si thua, për ne artistët e rinj. Si na sheh? Çfarë këshillash ose kritikash keni ndaj nesh? Këshilla, mos u kurseni fare. Jo, unë jam e lumtur se pikërisht te ky emision unë kam ish studentët e mi, duke filluar nga Benada Mulla, të cilën e skenaristja e programit. Skenaristja e programit, Alba Shtëmbari, aktoret e programit dhe jam shumë e lumtur që brezat me cilët kam punuar janë nëpër skena dhe vazhdojnë të qëndrojnë dhe të kërkojnë te ky profesion. Çfarë i them unë studentëve çdo ditë dhe aktorëve të rinj, vetëm dashuri për këtë profesion. Nëse ju e doni me zemër, me shpirt xhani, t'ju punoj, atëherë shkëlqen çdo gjë dhe ndërtoni një të ardhmë të sigurt. Unë ju falenderoj shumë për kontributin tuaj si artiste, si pedagoge. Neve kemi një tradit tjetër këtu në Fustanella, që ne e marim këtë skenën dhe e ribëjmë, si të thuash, me problematikat e kohës. Shumë. Jeni kurioze ta shohim bashkë? Duke falenderuar Zysh Rozin për pjesëmarrjen e saj sonte këtu, ne do të ndjekim skeçin e ribër nga Fustanella Show. Kamë zemër. Të duen lekë. Ku t'i qe, unë t'i dhash lek të dritave që më dha babi. A, do më bësh dhurat mua? Po mirë, në sa të duen? 200? Po jo më bësh dhe s'kam ku t'i marë. S'kam si t'ja them. A, pse gjatë më lesh? Më pëlqen. Ore, shiko. Se t'ja them për këpucët, si ja them do të se i thash javën e kaluar. T'i them për bicikletën, si ja them do të se i thash njerë që e bleva dhe ma vodhën. Atë të shoqës së sëmur, si ja them do të se e kanë thënë të filmi. Mirë, hajtë zemër se po provoj. Ciao. Bushi ime, si e... Mirë, u lodhe, ke pas pun? Po mirë, hajtë, u lodha nga pak. Ke bona i gjira, ke bona i leke? Po mirë, hajtë. Marshallah, gjunat qajesh. Pa mësë qaj, o bushës e ke plot, hajtë. Po, kam unë po, kur fillon ti pastaj me ato kërkesat edhe me ato tekat e tua, disim qonë, më qonë piramid. O bush tani, me që më kujtove piramidën. Sot është një koncert dhe unë duat të shkoj me shoqët e mia. Po të shkosh, më i vajsë, pëse të më shkosh? Me vrap, madje. Po nuk shkot me duar në gjepa ati, o ba? Oh, po pse, si shkohet? Me 200.000 lekë. Sa, moj? 200.000 lekë. Hajde, moj vajzë tani aty, të t'jap baja një 10.000 lekësh, shko merë një pia atje dhe mbyllë me aqë. Po jo, tani o ba 10.000 lekë, tani ne imi 20 goca, nga 10.000 lekë pia, 200.000 lekë tani. Ua, po pse, moj, po të martohen prindrit këshu, kendo një sebep? Po jo, mo ba, jo! Po t'i është janë shumë të këputrat, janë të ljodhur a fare, disi janë të varfra a fare. Po dhe ti vajte gjete 20 vajza, vajte more 20 fakir aty dhe do që ti qerasësh, e? Pa, më vata një, si kur s'ke qerasë, ke paguar njerë tavolino në burë. Po, unë kam paguar tavolino, po, i kam paguar për 2-3 njerës normal, jo për 20 fakir, e? Bushim, në qofë se ti nuk mjep mua 200.000 lekë, unë nuk do të ndimoj me mamin, nuk do të të mbroj kur ju grindane. Si, digjot ke qenë baja, atere do të shtosh edhe 5 fakire të tjera, do të shtosh edhe 50.000 lekë të këshuma, do t'i marrësh edhe ato të gjitha që ke këtu të karto, edhe 200.000 lekë dhe do bësh 250.000 lekë për 25 goca. Vetëm ki kujdes, më ruaj dhe më mbrot të këmami. Mirë shpirë të basë? Përshime! Të mami, më sarroa, të mami. E në të subani, qishini. Aba, ka prezentus, ka prezentus këto, asë njeri s'më priti mua, që është kjo punë shumë? Qishini juve një? Mirë. Me ke inin Big Brother? Me Ledionin jam dhe unë me. Unë gordë lali për atë. Unë për Ledionin gordë. E dhe Juli. E mi se në shëndosin, gordë lali për të shëndosin. E di që kam gjithë rune.
Jo, jo. Një kam tjetër. Që që kam tjetër? Në qatëlit, a me ikti. Janë të jensës këto me. Këto janë të jensës. Pagova lensin me 120.000 lekë, t'ja vjetë të nga teli. Hedhe i mora këto, do t'ja shojnë në fjerë, t'i bej ma gji. Besh ma vjenë e më tako lensa. Besh ma i shala i sa. Na me që i kemë, që këqa ere vinë. Që sa i latë që i ka me, ka i latë që të shtrejnë ta jo me, se sa i ka larë. E di qa bera tjetër unë. Pagova njerin që fluturon këshu me pastashut. I dhash 5.000 lekë. Jeme, qaj... Me zupë. Edhe i thash ati unë, ore, dil njerë me tabelo, ande nga shpia e Big Brotherit. Kote për qefë këshu. Të dalin gjithë në avëllia ta. E të thonë, e ka për mua, e ka për mua. Kur të ledzojnë ati, Amarildo të lumë shi zilka. E me më qesë shumë, më qesë. Më qesë me më qesë e ti. Nasë më rëmë tokë. O Amarildo, o Amarildo. Po që asua, që asua? Enca, Big Brother, i Fieri, që asua se në bërë lëmsh? Po ti po përgjoje muati? Jo, s'po përgjoja, po të gjoja, tani që po vija. A i kalosh mirë e ndërruar, i se pori me gratun, tu vazhdo ti beqa të duash. Po qysh me mos ta ke mendjen të VIP-at unë me. VIP-at, VIP-at të në Big Brother, unë mos ke mendjen të VIP-at. Se ku ta ke mendjen unë, aty të ferma VIP-at, ta zdi nga lidhet gomari. Se di ti nga lidhet gomari. E? Po me Encën që pun ke? Qish me Encën? Me Encën, që punë? Të shikoj mambi im, Encën, që një lopën e shkatroj të shpia. Po ne imi rritur mbi libra. E, kuptoj, e kuptoj. Po, këto, kështu do t'im bash? Që, kebe, këto? Këto, kështu në dorë. Sultina. Rrugve, me këto do ecës. E? Rrugve. Jo, në këto do t'im bash pashtë jastekut. Ashtu, e? E, pashtë jastekut dhe sa t'bej lekët e Lencit. Që t'i kthej prapa t'i të teli. Do që 20.000 leka ime. Bo, bo. E, pasaj dori do presifikus, bishma ben mira jo magjia e Fierit, e ta be Encën kështu të më vjetë me bukme vete në mbrapa. Shumë rrug të shëmtuar pas ke zgjedhur për ta bërë Encën për vete. Shumë rrug të shëmtuar. Po pse me vetëm për atë e erdha unë këtu me? Po për qarë erdhe? Po pse me kotë të kërkova takimën ty me? Pse më kërkove takimë? Hajde me t'i këndojmë i serenati jenë, sësë hajde. Hajde, hajde. Po që e këngë do këndojmë në bashkë? Ne do këndojmë atë këngën. Zemra më kam bitë. Unë do bej Bujar Shamilin se ngorëth mamin për Bujar Shamilin. Kurse ti bej vetën tende. Vetën time. Apo do t'pesh Bujarin? Jo, bëjë ti Bujarin. E, për këtime, nuk më gjelatë. Bëjë ti Bujarin. Do t'pesh Bujarin. Më re zemra ti ke tak. Kur kalon në përso kak, nëse zvjen bëhem me rak, dhe gjoje, dal e të kërkoj me vrap. Jamon, jamon, jabandji, këto prej të je unë pori, që nga dita që të pashty, pa të marë, s'ka me u këthy. E ti zemra më kam bet, më kam bet, më kam bet. Jesi mjalt, jesi shërbet, më kam bet, më kam bet. Të të shosyri nuk pret, me ty s'më mjafton një jet. Te ti zemra më kam bet, më kam bet, më kam bet. Jeme, që shtoj ti do më vi këte radhë kjo jenë sa mua? Nuk e di, po se erdi dhe këte radhë, mos i shko më nga mbrapi. A shu do bej me? A shtu bej? Gjon me jenë se, kjo esh oportunitya jote e fundit. O hajde, o mu hajde fare të kjo zemrë që të do me gjithë shpirt. Po ta di që po se erdi, kanë lofë shmire ndërruar. I ka rovine, a da ke mire. Publicitet. Plot apo bosh, pak rëndësika. Rëndësika që yjet më big janë në një garë me njëri tjetrin. Cili do t'jetë fituesi? E ndjekim bashkë. Fjala për kolegun tim në studion e Big Bosh.
E knaqa unë gjithë sezonin me këtë mirëmbrëma. Nami, Nami, Nami ky edicioni Big Bosh, po bën Namin, madje publiku dhe e ka, si të thuash, e ka parashpallur fituesin, dhe ai jam unë! Nejse gjithsesi, mashallah le themi, ënaz, mashallah le themi se syri, si është ajo shpreha, më mirë syri se sa Nami, ëh? Po, hëm, ënaz, si ke qëndi? Mirë, mirë? Po, e shijon këtë, këtë, si të thuash, këtë daljen e sukseshme. Pa të hëngër, që pa të hëngër, ëh? Pa shumë, vla, pa shumë. Nejse gjithsesi, duhet më lidhni me shpinë, ju lutem. Yje, mirë mbrëma! Mirë mbrëma! Ja urdro, ja urdro, kur dalë atje e the mirë. Qështë kjo? Qyqa, nejse, të dashur banor, aty ka, si që dhe e keni parë, ka ardhu një zarfi zi. A manor, e keni parë, besoj. Se në mytë të farë me këtë zarfi sa racisa jeni, bo... Jo, jo, qyqa, qyqa, jo, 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 Elnisa, nuk ka lidhje fare me racismin kjo, o? Ska lidhje fare. Doja të lutem... Ta hapte e zarfin dhe ta ledzonte atë zarfin e zi, le ta ledzoj bardhi. Të bardhi! Shaka, shaka, se bëjmë në jenë nga këto shakatë gjeniale. Të lutem mos da ledzoj e pak zarfin? Why not, zë marime, why not? Di ledzosht i buaj. Mash të keqen. Why not, zemrejme, t'japim pak në gjyra këti zarfit zi. Why not, suki, suki! O, zemra, po kjo është fatur elektrike, fatur dritash. Po pa tjetër, o moza, se ju vetëm shaheni dhe bëni sigore gjithë javën, dhe normalisht e edhe sponsorat nuk të falin, o, t'inazi. Pa, pa. Në qovë se atyre nuk ju jep atë gjën që duan. Ashua, ashua, vla. Gjithë këto shpenzime do t'i paguani vetë, kjo është kaqë. Shumë, shumë, shumë ja boni më vla, e ne duhet t'i dënoni me në junë, se nga kanë patak s'fare, si më shkon ajo tjetër aty, ja het tjetërës qumëshin kokë. Nazi, nazi, ishte kosë, ishte kosë, i, unë për më ishe i shpresë që ishe qumëshmi. Jo më jo, nazi, avashtani se, si të thuash, si kosi, si qumshti, a një loj është, dëmi imajit një loj është, duhet a themi këto. Jo më va, se me kos skandali është më i rëndë, se kosi o më keqë, kosi o më i trashë, kosi të bo më shumë pisë. Po më thonë, më falë, po... Po e më nota, si i sekundë pritë më va, se unë të shi, e ne këtu ka jashtë prishë që me atë kosin mrena, hëtë, t'hajshë në i taf kosi, ma silëshin të të produksionit, më vla. Jo, më falj, më falj, po më kanë lënë fat, më vla. Po më thonë, po më thonë nga regjia që ishte pana. Ishte pana, nuk ishte artë. Letëshuet këj debati i kosit dhe i qumështit. Po nejse, po e kaloi këtë temë, se skandali gjithmonë mbetet skandali, si ti ishte pana, si ti ishte muale bi, qa do që ti ishte, skandali, skandali mbetet. Është një temë shumë e shëmtuar, ëh? Është shumë e shëmtuar kure me ndonë, nuk ka vlenë që të merimi me atë. Tani do të kalojmë një temë tjetër. Banur... Hamo nazi. Banurët, thash prapë. Ka nëmërë më syrë, vla. Po syri, më syri, syri. Që di bosh? Banorët, nuk e di pse e quajnë Alteon, e quajnë lojtarë të dobët. Alteo, që do thoni banorë? Më falë, Redon, mund të flasë unë të gjithë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Fiksë është i dobët, sepse këte i delmë që i melankolik, këte i pastaj romantik, këte i sytë vetëm lotë, as pak parë vlojnjatë. Lojtarë i dobët. A e kuptoj, e kuptoj. Se kërë, mëjë se kërë, se mund të quash lojtarë të dobët një djallë vlore, që ujtë të ftotë, Allah, ati ujtë më të ngrotë që lajri, i thonë ujtë ftotë, më. Se kuptoj, më, këte janë janë pa karakterë. E kjo si kur nga shaktisis qikë, po, po, ozemrejme, po, bën lojën ati tjetërë dy vite më pare, atë vajzën, njëherë e do, njëherë nuk e do. Kjo është lojë e dobot, ka e shpik, pik, zemrejme, why not? Suki, suki! Po, mirë, më falë, Alteo, se tani, normalisht edhe neve na vjen një si pyetje, pyetje, më pyetje, në bërë një kërë. Ti, ku e ndjenë, si të thuash, veten
të fort, dhe ku e ndjen, si të thuash veten, të dobët, të dobët, po. Redion, tani zëmra... Ne e po tash i shkrepe se iku minutazhi, do kalojnë publiciteton një dy ditë. Tani ne jemi njerëz melankolik, vëlla, normalisht që kemi ndjenja, vëlla, kemi ndjenja, këta s'kanë ndjenja fare, vëlla. Ose për sa i përket asaj pikës fort, kuptohet se ku i kam pikën më të fortë, vëlla, se kam shtaja ditë u brenda. I fort jam, prandaj tani do mund të bëjmë. Ça të bëjmë? E kuptoj. Gjithsesi, ç'a mund të themi ne tjetër, ë? Nazi, kemi un vetëm më ngelet vetëm ta mbyll me një nga ato shprehjet e mia geniale që këtë ka thënë i madhi, Xhiku Kopertoni, dhe është merre me lëng se mishi mbaroi. Natë mirë, do ta çifat. Kjo e shtunë pas ka qenë dita me fatë për mua. Më thanë që është e pa mundur të vish në fustanel dhe mos të ta bëj dhori jetën malore. Më treguan që nuk ka kohë për mua, se po pret dikën në kafe. E ndjekim. Po të me kishe e cilë dhe një gotë, po të ke di që unë e pi me gotë, të saj. Kotë të shi. Rikja të pi me gotë, unë të pi me shisha, e kamarjeri lodhër që është ashtë. Katër ka pi, rikja katër do t'i bëje unë, do e tëj pas të mira. Temën të të ujtë shupa këtu, do me thenaj të dëgjosh lafet e njerëzat. Temën të të ujë djalli këtu do me thenaj të marrë shmallë të të shmendë shfa. Bo, bo të më ujë në të ujë ta këtu mua, ajo është 250 kilën betet në dhere dhe më së të rënkimit se se në dhe. E pa ta shi si janë vipa, pa e mund të më sinët, pa e kotë si kanë marrë, se pa shu të mirë një të e mua, pa së shkëshu. Ke një unë nga këta një, qupë këne rritës normale që e njëmë. Në bejsë këne shkrim të aragollit edhe ata e njojmë normale kështë shumë. Edhe byrazerin e ati që ishte e vjetë, ke njojmë tjetër. Edhe ledionën, se ndo që njërë lushin, se nga trovi me i pedofil. Të sajtë dhe këtë. Wow, e, të gjitha më në fundë. Vajta në shpja tënde, e më thanë, lene dorin se ka iku në prejnja, se shkarko granil. Vajta të kërkodha ti në bilar, dua kolosin të aristokratët, më thanë ata, e mundëm, iku. Jo, më thanë, na mundin, edhe iku. Normale se unë fitoj gjithmonë. Po, do të që unë edhe këtu të merja një ujë, pa gaz, dhe janë ku më dole parethoj, pasaj ti, që rastësia nuk u është të mbret. Ajde, leta, ajde, grejrës është, tre bura i kanë vdekur. Më pa, shke që më kërkon mua me ka shtërselembë, prap ju prish banja juve më. Nuk u në bjeru feja neve, që ta dishti. Por i mirë se më kanë vizur antena, po do të. Po të se me letë këtë kanë vizur antena, ajde u luktu. Bej duja të bira të silje kësa një. Unë nuk u pi, Theodor, po dëgjo. Nga të tanë reprisja, nga tosi, po e po. Nga bepi, po e po. Nga lushi, që është si me dy tomata, po e po. Po nga Theodori, intuitës të kantit të tretë. Nuk e prisja kur, Theodor. Po qërë të kam berë me se s'po të kuptoj. Birë mi drejt e drejt mua, api kartat, mës mi birë nga dhome rëfimit. Unë, nga dhome rëfimit, ama të shikon këta, pra ndaj të duke të fush me lule edhe më dërgon mua nga to që më dërgon që mos e them. Leta, nuk ke argumenta për të them. Unë nuk të të më lafës të qash, mos e asil fare kësaj, fën! Theodor, që janë to? Se më ke shqetsuar, jërë zakonishtë, Theodor. Po shqetsimi pjesë jetës, a shqetë dhe gjithë? Më ke shkatëruar, Theodor. Po tërë jemi shkatëruar nga njërë pjesë jetës, a shti që zeshtë? Më ke acaruar habitatin tim. Po habitatin tërë të acaruar e kemi me këti qeverit të ndyrne, po lërë lafet aty. Unë të lërë lafet, apo të të lërë lafet? Leta, fol apur me mua, si që kemi folur të rjetën, se jemi dhe në palat. Mos më bëj mua kështu poezi çka, jo për tërmeti, jo për shkatrimi, jo për çmenda, jo për lëvë. Po jo për poezi bën ti, more, edhe neve si palat se dinim që pas kemi patur në katë të tretë një super poet, ti! Po të sharla fosme, po unë kam qënë gjimnas që nuk shkruaj poezi. Unë do një anekdot, dënojnë tre gimbe, kote e fundit kam filluar të lëvroj këto publicistikën e sajtë për avash avash. Mua mos më falë me lafe të uaj, apo më thuaj këto troqë, bjeri, tank, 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 tank. Leta usë po të marrë vesh asë një lafë, api karta në dhire dufin, bam, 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 bam. Po kam një javë, më thëndorë, që sapë dhe rëngjej letra. Qa lafës më? Më.
Shikon e qarë më shkruan ti mua këtu. Unë? Po ti a kush e... Api më një qësën pa, më gatëm natë me këta. Ngrim se kam emocion. Kur ti del nga shtëpia, që dite të njerëzia, të shohë përse largu, te kësa bën gjiro nga parku. Qënë këto vargje, ka që të dopta, që është këllë e shko që i ka shkrojtur ato? Mua më pëlqyën si vargje, edhe këtu thotë dhe, për le. Që do me thënë? Dhori, për lejtëm. Qa la fësme? Po që të bënd ty të mendosh ajo dheja jam unë? Qa në bënd mua të mendoj, a kjo lejtra tjetër me bënd të mendoj, dë gjoj. Je shkathët, si në parkë. Të pres në tetë me për parkë. Që la fosme? Dhe për le! Po s'ka mundësime që kjo nuk jam më mëj. Gjoktu, lushi ma merë për parkën mua, dhe ka qef dhoksanën. Edhe shkrimin si kem pe pulle lushi e ka, mos ka dashur ta baj le për dhe. Ora është dhe për le! E po s'ka mundësime leta. Si o s'ka mundësime? Nuk ka mundësime, se unë nuk i kam shkrojtur këto letra. Ti si ke shkretur ton leta? Ja, ti rezikje me barë leta do të më ngo përshmua e ben gjaj që të zemë të të shikë. Me barë je ti orë edhe do të më ngo përshmua. Pa ti si është puna, dhe o dhorë. E ti, këtë punë e mbyllim i disnesh. Ti shiko rrugën të ndë, unë vetë do shiko rrugën time. Leta, po të lutëm besemi dhe ta. Mëj, u realisht për shqetsojmë, se nuk më vjen mirë të kemi nga këto kesh kuptime. Se ashtë i gje që asë të kam berë, se ajde dhe po ta kisha berë. Malet me dëbër, fushat me spinaq, kur ma që ka shkrojtër këtu se jam e veshme, osa më kënaq, u se kuptoj fare që ka shkrojtër këtu njërë. Ashtu, se kuptojmë, shikoni këtë tjetër, se asë të s'kam gudzim që ta, pëse shikoj që. Leta, po më sikletos në maksimum, bëtë se jam edhe buri martuar, po të them. Edhe unë jam një grua e martuar. Unë jam Leta. Unë jam në punë. Unë punoj. Dhe këta nuk e prisa kur nga ty. Dakor, të do? Bo, leta për me njësë mishin të ashe unë pa e zgjidhur këta e unë. Po si apreva kemë bëta ti shka bërë këta, nuk e le me ka që të mua bëtë. Se zdoa unë të bjerë bërë ambi mua. Qërë thëtë, meri lej mamit të ikim në Romë, unë do pres bilet kënë thëtë ti për shafonë. Mendova për këtë udhëtim deri në mëngjes, për të bërë leket babit për përkën do të ashe. Dhe për le. O, baba... Qesh këj që do t'ishejs përperkën babit për ti kur në Romë me dheme? Po, baba, me përperkëve të munja, me dhejnë birë Dimitri. Po, Liza, që pa ti me që tha, moj mami undojki në skursion për njëa? Temë, leta, po na i futit mi mbra pa krave, mo. Temë, ndori më raru feja aty ku zdesha. Temë, një mbirë do të mbaj dashnore me leka time, mo. Temë, Liza, time! Do me dhe Liza e do buri me lekat gati! Temën, po mos më kështë e marrë mende asjerë që fëmi tonë të arinë të deregje me sa ke shkolluar i kënë bakë të... Zorë, në rrufe jemë, ore dhore, se Allah, Allah, bëjmë i krushi, dhe diti po gonishtë e? Ma, jo, ndo ta kisha endrë të bëjsh a krushi me ty, po isha Allah janë atë atanët. Unë për gënishtë nuk e di, leta. E ma, e dhe të ta mësoj. Po, jo, nuk do ta mësoj, se i kam dhe lafin si me me e pare se të vdiste. Të rjetën i thash vetëm devoliqen edhe Napolonin do kërtoj. E ma, e dhe të ta mësoj. E me ik tash i që nuk... E ma, e dhe të ta mësoj. E ma, e dhe të ta mësoj. E po ik me tash. E ma, e dhe të ta mësoj. E me hajt ik tash i. Po ik me hajt tash. Po jem, e parodist, mbërna me ndojnë që kësa dhe. Po ik me të stikus më kërtete dhe. Po ik me hajt tash. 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 Ja? Erdi fatura, sa në qarqaf erdi. Ja, urdoj. Sa gjysma e rogës time, o, bo, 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 bo. Une aqë kam një ditë punë. Aqë e ke një ditë punë, ja? Po normale, po une kam gjysmën e muajt këtë, dhe të kam të në qinë tërë, nëjgjë e restorante që ti më përbaloj gjepi im. Mua në përqenë ato që i përbalon gjepi im. Më shkojnë më për shtatë. Të shkojnë më për shtatë, të shkojnë, po u jam buri una, po... Po je, se më hoj njëri. Si pas me e së përcaktojt nga leku njërë. A, së përcaktojt nga leku, e? Po bota, qa do thonë bota? Prap me botën t'jo? Ma mos më zëgjumi, pra ti që me ndonë bota. Po lere me botën punëve, që fu kemi në me botën njërë? Po qfar do thot moj bota val, shefe me ka marë për grua, sa vjen roga është hal, ajo merë më
Po e diti që ke të drejtë. As nuk intereson fare se çfarë thot bota. Ore, le ti bjer flaka botës më. Flaka. Bota shele të flas, le të flas se ka nafas. Gazilia le të flas, sa herë të na shohim bash. Bota shele të flas, le të flas se ka nafas. Gazilia le të flas, sa herë të na shohim bash. E ka. Lisi, çfarë do? Do që ta lë punën edhe të na mbash ti pastaj? Jo, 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 jo. Jo, jo, do të të larg qof, larg. Ti merr tre fishin e rrogës time. Po çfarë ke? Më mirë po e lë un, po mbaj un ata fëmijë, po e po i laj un enën, po i laj, po i shkon ta petë. Po çfarë çmende? Po bota, më i bota. Prapë botën ti. Ti po ikse nuk më intereson fare as bota, le ti bjer flaka botës më. Bota shele të flas, le të flas se ka nafas, gazilia le të flas. Sa herë të na shohim bash, bota shele të flas, le të flas se ka nafas, gazilia le të flas, sa herë të na shohim bash. Bashko, bashko. Kaq pra dashka njeriu, kaq. Pra u desh të këndonim ne që ta shikonim botën ndryshe, ta shikonim me më tepër emocion. Si ka thënë Adriano Celentano, l'emozione non ha voce. Certo, certo. Certo, po çka ka thënë tjetër ky Adriano? Po ku diun çka tha tjetër, po tani ndjekim këngën se do ta luaj bendi Fustanella Show. Jo, jo, këngën do ta ndjek unë, ti nak paguaj faturën, edhe jemi në rregull. Ashtu do ta bëjmë. Jo mendjen te bota. Jo, jo. Zyshën, dhe sa e hapi filloj, qana ka po vaki, qana ka po vaki. Dhe sa her ajo thot qana ka po vaki, ne shkrihemi si qeshuri me të. Kështu që po e mirë pres me një super duart orkidje, Zyshën! Fisa! Përshnetje, përshnetje! Mami Zyshën, mami Zyshën, shikoje, mami Zyshën, shikoje. Fisa! Mami Zyshën, ha? I janë tërbu! Kushe? Qyqa, ta mam qyqa. Kushe është tërbu me? Nxansit i ka tërbu leku! Pa! Po, qua, moj, ua, po gjithë dhe nga tërbu në leku. Jam jep qar leku ta niti mua, po su tërbova, unë që filloj të bëj breakdance tu. Ashtu? Ashtu, edhe unë nuk marë përgjësi për vetën ti, me mame. Po, unë e ti punajmë visa. Ata nxansit e mi, as i ti s'kam punu, e ti si kam gjepa të vea. Plot! Plot! Plot, plote? Tu më lasa? Derdhen, derdhen, derdhen! Si, si, derdhen, si? Derdhen! Një gjokë këtë i misa. Kishim ekskursion. Unë shkete të ashe, shkova u zuna me atat Vlorës,
Jo ma ul pak të çmimin, jo ma ul pak të çmimin, e me gjithë zoni i thashtë në zonzve. Keqen zysha, kini për qëti ka 10.000 lek për drekën. Po prap, shumë është për nxënësit 10.000 lekë. Ti ja ke ullur, po shumë. Kur ato nxënësit keqen zysha, na bon qërap. Pse? Se i kishin 50. E në ne, unë nga trum, s'kisht e birë none që ti kthe të kusur. Po si, pëse ja potri kusurin? Unë blodhëm gjithë zyshat bashk, e nësë na u bon paret për kusur. Pa... Po pastaj? Pastaj, filloj bakshish! Qa thut ju? Pa! Bakshish? Pa, ma e zysh e pije i kafe! Ma e zysh e pije i kafe! Ama mbi, po ti si pranove, besoj, se nuk je... Visa! Visa! Qa janë këto piti? Ma mirë unë, visa, apo i restorantit? Jo, jo, ma mirë ti si sabota! Ha, pra? Ma mirë ti! Ha, pra? Plus kësaj, i thash gimit! Apo vjetë ti me mu, e kena all inclusive. Që përfitoj dhe gimi? Po, bosh e kishin fugonin se këto kalamajt do vishin me makinat e tyne. Si me makinat e tyre? Po. Pse me janë 18 vjetë që ta, kanë bërë 18 vjetë? Mu nuk më dalin logarit. A. Po nuk e di gjepi qyshi ka bërë logarit. E, në fakt, po të... Dorën zjarë, nuk e vej. Asun, moj se të rita i gjep, moj të rita. Po. A i të bën 18, të bën 30, të bën 20. Unë isëm për mblorë, pa, në furgonë, unë gimi, e në nja dyve përfajnjuk, që i kishen ato prindrit mësus, si puna ime. Kisha marrë qik bukë me vezë me vete, se ta shelë vete do në kapi uria rrugës. Po. Kur të shofë unë edhe ta përfajnjukët, me prindrit mësus, bukë me vete. Edhe ta, bukë me vezë. Me vezë. O, bo, bo. Ate, të qa me nova, viso? Me njët e mdha, me nëjnë, isaj! Pa! Pa! Më dini qik më para në zysha se më humbe s'po të qikoja. E, përse! Se s'm ka po vaki nëj herë kjo që në ka po vaki! Vajta të vlorë! Vajta të vlorë! Hongrën drek! Po! Pa! Hongrën drek pasaj në qunë në party! Qa thumë? Visa! Ami! Visa! Ami! Jena shkalafit! Bo, qyqa, të më morin kalamajt në fusin mes, visa! Ha? E të më pështin me pezice balit! Qa thua tim? Kush më shumë e kush më fort? Aha! Po të më nxefet gimi! A shu, po normale! E të hynë gimi në mes! Po normale! E t'i afroam unë gimit! Mërbur! Lena mërbur! Se kanë qefin e ty në nëta. Pa, e t'ja këthej balin njoni që kishe qinqe. E t'a marasa i një këtu bab, mu një gimit. Edhe gimit? Unë zem gimit. Po normal. E t'a marrë qinqen t'ja nuk gojnë gimit. A, viso, kanë qefin e ty në nëta? E kanë me qefin e ty në nëta. E kanë me pa tjetër se, po ty mirë, do më thënë, ekskursionit të shkoj all inclusive, që të shkoj falas. Po ti paske bodhe lek, me. Tështë, visa, a e meriton zysha i lavatrice të re? E do. Se, e ti si është puna e centrifuga e, sa fillona e centrifuga lavatrice s'time, fillo këtu për shumë, e marrë të orkestra. Po ishim të rimo, nere në ka popë, të shimo, të vë të re. Jë ka popë nere, pa. Po që temë në zysha? Unë temë, patë sa më shumë ekskursione dhe mundësisht edhe me largë, se këto me largë si kur paguen më tepër. Amin, visa, amin! Hajt, t'jam zysha i kafe ty të shi. A, do pim kafe, e? Pa, që rasëm, hajt! Po mirë, unë duha lëndë fruta, ashtu nuk do kafe. Hajt, ka zysha për të! O, pa, për të ndaj pra! E keni parasysha të shprejen shë rushi në piqet? E pra, kjo nuk vlen fare në rasti në fjalë. Ata janë ashtë ndryshëm, sanata me ditën. Motër e vëlla. Alo. Opa, qa bënd keshë në laj? Si e? Mire, qa thot Vlora? Je buru në në qikë për sotë? Si ure? Pse, je smurë, si jem buru? Qa kjo? A, s'ke dalë akoma në shpia, s'ke dalë në shpia. Po, dilë shpejt në shpia, ore, se do t'ja punje super arsye për të mburur aty në lagje, more vesh.
Ore, është bom fare, po të themo, djo këtu, ore. Qupa jote dhe motra ime është bërë shefe madhe kompanisë të në Tiranë, ore. Për së të balit nuk një, jo. Ore, po këta në Tiranë janë budalej fare, o këta vënë fëmra që të qeverisin, o, që t'ju drejtojnë. Si të? Mirë, ik edhe dilë më vonë. Ajde. Ajde, qau, ba. Qau, të keqen vlaj, ba. Ajde, qau. U, sa të shioka, kjo ka rigje shefitore, sa të shioka. Ja! Recepcionit e gjasht, ha? Alo, recepcioni? Sil një birë këtu të zyre shefes lartë. E, moj, birë, se qa ka bira? Si dhe shpet e lëri lafet të shetë, hoqa na puna, more vesh, moj. Aje shpet lartu. Oh. Ua, po ti ore, se hyre këtu? Ua, motra ime ti, e mira ime ti, urime. Ore, si hyre këtu? Si hyra unë këtu? Si vlaj shefes, moj, si do hyra unë këtu? Po është ndaluar, ore, si të laroj atë kysh? Po nuk është ndaluar për ata njerës që përdorin fjallet magjike, tani, të lutem shumë. A, ke përdorur të lutem, më falë dhe falimderit? Jo, më jo, e, unë i kam thënë, po nuk më letë futesh i thash, do të isha punë i dhe që... Ua! Qa thua, ore, këdo heqësh nga puna t'jo, oj pa pun, o parazit, këdo heqësh nga puna. E, angre, ta puna, oba, pëse me vërtet me ndonë ti që mund të heqën, të kërtëroj njeri me heqën nga puna, po s'ma po zëbra mua, moj. E, po kujdes, mirë, d'akord, po kujdes qa thua se mu ngritë të nervat. Po, rogat, u ngritë në në qikë. Po, normalisht që po. A, e ngëshim gëzuar, e ngëshim. A, more, ti e... Je për të ardhur keq, o dembeli dreqit. Po mirë, o qëse janë për të ardhur keq, qa thot laj tani, më gjenë e i punë këshu, qa ardo mua tani. Po qa punë, si për shëmbull? Po, ja, me i shef që si puna jote. Po ti e nullore, nuk e eksperiencë në asë gjë, da shke dhe shefin ti. Po mirë, qa thot laj tani, më bëj këshiltar. Ti këshiltar? E, të duem, shiko sa letra ke këtu, të shkresa këtu, merë dhe i sekretare për vlajnë, më falë, do me thëmë për punën. Edhe jemi super fare. A, po, vëndi sekretares është i zënë shpirti. O, kush e ka zënë vëndi sekretares? E ka zënë Gjulli. Po, Gjulli, kush e ka zënë? O, po, ku di unë tani, kush e ka zënë Gjulli? Si që kam një përshtypje edhe një paranje që do e zënë unë Gjulli? Më falni, mundem? Po, Gjulli, pa tjetër, hajde. Qa dhe di, moj? Kjo është sekretaria jote, moj? Shht! Jam sekretari. Sekretari, e? Po, nuk të vjen turpo, tër kjo... Kalam i gjatë 2 metra sekretari një fëmre. Unë bëllë e gojën, thash. Digjo, unë se kam përtur punën, ku do t'jetë e si do t'jetë. Po ti ku shje që fjetë që? Ky është vlajim i pa punë dhe i pa takt. Kërkoj shumë djesë për këtë situatë, Gjulli. Ska problem. Ta vendos t'u birën? Gjulli, më falë, po nuk është normale t'pish alkohol t'ek puna. Shefe, më falë, po s'është për mua bira. Po e kujtë është? Për ju. Për mua? Recepcionisë, jam tha qoje urgent ke zyra shefes. Seriozisht e keti? Po, do jetë në ingatresë, s'ka mundësi. Ma jep këtu atë birën, ma jep këtu se e s'qaroj unë. Po, dale moj se s'ka nevoj për s'qarime moj se mos t'ka dashu të t'qeras i tjetra, po, motra, dale. Po, unë zef shefja, mo. Gjo këtu tjore, hajde një këtu tjore, hajde këtu tjore. Kur të vi lartë ajo prapë, edhe kur të thotë kush e porositi birën, do thuash që e porositi e ti, more veshë. Se këshu the mund, thash, ore, se t'heq qëna puna, ore, more vesh apo jo? Ore, ka kërë cënon ti, ma? Ty, thash, ore, dhe më ngri zëri mua, thash, ore, dhe di qa t'bëj, ore. Pa, ma qa? Të fus në pun, edhe t'heq prap në puna, more vesh, ore. Po, t'mershme, ore. E, dhe me motrën ti me s'ke për t'punuar më sekretar fare ti, se nuk ke pun me sekretet e motrës ti, more vesh, ore. Ore, që i ke shumë i që t'diqëm ti, ore. Ore, bëllë, thash, ore, se t'heq qëna puna, thash, ore. Po me mërte e mërë t'jo, kishë vlaj ti. A, shtu, po bësha ka, po bësha ka. Po rojen, ore rojen, pse i kishë kërcënuar që do hiqe nga puna? Që bëra shaka, ode me. Po me recepcionistën, shaka bëre? Po, usot janë birë tërë humor, moj, tërë humor, janë plot humor. A, kurse unë jam plot turp nga ti që urdhron kolegët e mi për birra. E, gjok tu, të keqë e vlajtë, unë do të mësoj ty të je bërë shefe tani, mo u thuaj kolegë ture, mo u thuaj vartësit se të manë e për këmë ta dhe ju për vetja gjë pasaja. Mirë, ti, vartësi, kolegu im, kape qik prej veshi këto dhe nëzire për jashta. E, mos ashtë tyre, mos ashtë nga të dyja veshi. Po, Gjulli, më rëzë qaj. Po ku jeni, më ku jeni? Dhe ja ku erdi gëzimi më i madhi fundjavës, që do me thënë, unë, a? Atëhere,
në të emision të sotëm kemi të ftuar, dy të ftuar që nuk i lidh asgjë me njëri tjetrin, por që këtu i lidh një gjë e madhe, që do me thënë unë. Një duar trokitje për Megin dhe Gazin! Po si jemi, Gazin? Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se erdhët në emision dhe më thoni, a ju ndjekin, a ju ndjekin? Pa tjetër, pa tjetër. Mua më ndjekin, pa më ndishtin njërë një qenë aty. Disa i madhë ishtemi, ishte një kaqë. Nuk e di se si kam vrapuar, do më thonë, më preknin thëmbrat kokën këtej mbrapa. A shumë kam vrapuar. A shua? Po, më ndjekin. Më ndjekin. A me thënë të drejtën, ata që më duam, ata që s'më duam, nuk më plas fare. Por, mendoj unë që ata që më ndjekin dhe ju që e shifni trafikun në Tiran, do të thotë që po më ndjekin mua. Më raf pika mua që duke që është fundjavë, do më thënë, sa e vrisni mëndje një për të dhënë këto përgjigje. O zemra, o jeta, po thema ju ndjekin virtualisht në këto rrjetet sociale, sa ju ndjekin, a kupton? Shtu në virtualitet, po, pa tjetër, pa tjetër mua më ndjekin, disa më ndjekin more. More më ndjekin shumë, po them, vetëm se problemi është që duhet që të ftoje këtu dhe ata që duan të më ndjekin, por që nuk i lë regjimi i Ramës, pa tjetër, këto patronazhistët, se unë vetë si tip jam interesant, jam bukurosh, jam edhe të lutem, Ermal, mund të të kërkoj një nderë këtu live, mund të hap këtë, se kam frikë se mos më shpërthen komqa. Shlirou, Gazi, jepi. Pa tjetër, ja se hapa. Po pra, kështu, po jam interesant apo jo? Shumë, Gazi, shumë. E di se qëfar do publiku, o zemra, polici. Po pra, tani ti, Gazi, e ke parasysh se për qëfar ndjeki, po flasim dhe për qëfar njerëz dhe duan të ndjekin? Pa pra, Gazi... Flak, duan të ndjekin zjarë, Gazi. Qëfar? Zjarë, po thua ti? Pa. Më. Unë i kam vënë zjarin parlamentit, mos ja vënë zjarin. I këmoj me gjandej. Gazi, do me thënë, kur them zjarë, e kam fjallën për... Jeta... Po, për atë punë, kur them zjarë, edhe unë e kam fjallën për... Jo, në fakt e kam kështu, se unë jam bajtur gjithmonë kështu për mos bindje civile. Unë kam edhur në erë parlamentin, më tregon ti mua për zjarin që bënd ti me të pasmet e tua në Instagram. I këmë jam dej. Gazi, kam një pyetje për ty, Gazi, po që u bë me flakën tënde, Gazi? Që u bë me flakadanin tënde, Gazi? U fikë. U fik? U fik. Ua? Erdi një dit e papritur, u fik. Ua? Flamur topit nokës që kaj. Ati nuk i punon të më çakmaku. Ua? Kësaj tjetërës, ati i more, këti i more, këti i more që i thosht e Rama thë, që ka kjo, noka. A? Jo me nokën e thashu. Ky moj tjetëri, e, këti për i bënd alergji tymi, mua po më bënë në kryetar, iku. Ua, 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 ua. Po si duja bëni me Gazi? Nuk e di. Unë dhe do ki im me njërë prej krejte, ne për një moment deshe rëzuam parlamentin. Deshe rëzuam qeverin. Nga, nga, nga... Po iko reflisni vetë. Ashe, ashe. Zemra, do i tregosh pak ti për mos bindje? Tani, unë, me thonë të drejtë, nuk kam i dhe farë me këtë gjëra që po thoni. Por thjesht, unë jam një super vajzë që shërben në marrëdhënie për ndjekjen, do me thonë përsa i përket rrjeteve sociale dhe kaq. Dëgjoj këtu se... Ermal, mund t'a kemë vëmëndin të ndër? Po, pa tjetër, pa tjetër. Po, jo, po mëzori telefon, ajo të shkosh direkti. Po, ta shi një live dhe e bëjmë nëse në emision jemi këtu, a kupton? Tani, unë me dokun ti më të mirë prej krejt, dhe që nga balkoni ku ishte aji, neve do t'a rëzonim, ishim gati. Ishim gati, po nuk e di, ndodhi ndonjëherë ca gjëra na humbet fokusi se nxjerr kjo ndonjë foto me këto rrjetat e Merimangës që ka veshur, edhe ikën fokusi. Kështu që unë do t'i them dhe doktorit që mos ta ketë fokusin në vende të tjera, po vetëm këtu. Ati doktorit të lutem shumë, se përveç rrjeta dhe kanë veshur zidat, sepse unë shkëlqej, ata që më duan, më duan, ata që s'më duan nuk më pjas mare. Po ti e ymi. Po, po, po. Një sekond. Kuaj pak ati doktorit tëndë,
Që të, se më ka bërë like, më kupton, më ca foto plajë, më ka parë mua në ca foto. Të ka bërë ty like, doktori. Më ka bërë dy foto, pas ta i hoqi, se e hoqi me një, më kupton. Mos të ka bërë flamur noka, se flamur noka ja merë këtë telefonin doktorit dhe del live kur është në kuvent. Dhe mos të ka bërë aji, se s'ka mund si doktori. Po doktori më falë një qikër, ma ta që doktori ka që në nëthe njëshin që nuk mban mënd se... Se qfar? Nuk mban mend se ku e ka, se të shtun jemi dhe mund ta themi në një laf. Më duhet ta lëmë kaq miq sepse që kur u shpik TikTok-u, kaq e ka vëmendje njerëzia, 30 sekonda. Kështu që ba. 30 sekonda. 1 sekondë. Ç'a keni morë? Po pak, si kaq morë? Po kaq, po pse kaq? Nuk të lëra më ata, vazhdosh më tej, ë? O gazi, po edhe kaq është shumë e ke për lëre tani. 1 sekondë, mal lutam. Tani 1 sekondë, më shumë shkoj puna e make-up-it. Se sa që erdha këtu, do më thonë intervista? Zemra, do bëjmë fotot, hajde. Po çfarë foto? Po hajde se do bëjmë fotot. Papshim njerëz. Ciao. Kurrajmë foto tani, do bëjmë foto. Gazi, do bëjmë foto. Do bëjmë foto. Do bëjmë foto. Do dalim këtu. Nëse do mendoni për aplikacionin Tinder, mendja më njëherë do na shkonte tek dashuria, por në Fustanella Show ky aplikacion merr një kuptim më të gjerë. Nuk më besoni, le ta shohim bashk Tinder. Ku je të shpëlaft mortja, ku je? Kam dalo, çdo, me shok. Hëngre buk në mëngjes? Po, hëngra, buk e salam. Me salam edhe me gjysëm kile djath. Po më haje, po kjo. Të hajë? Po pse ore që ta hash ti that, e kemi blerne? Po, e mbaroj ajo që ishte e ëngra atë që mbeti that, po. Ashtu, ë? Po pse të shpëlaft me gërshër i presim? Po unë ha tre feta buk me një kokë rulliri, more. Ti një kafshat me shtat koqe ulli? Yt, yt, zot njeri, tua. Nuk do ha me racionu si ju në këtë komunizmit. Po nuk e fajti jo, po ti do lën me buk that, ore. Yt ratë se keqe. Po s'ka mundësi, sepse në pa tjetër do t'kemi ngatruar në martenitet me vetë ty. Po normal, ose do isha rasti veçantë studimi nga Gjirokastra. Ore Gjirokastrës, na mash të keqen edhe ti vish anashti, ratës qenë. Moj, plak kurnace, qke? Hajde, hajde, pa do t'a sjellësh kokën në shtëpi more maskara. Po s'ja dha shmacëve të tër salamin, pa të mshosh. Po të shne ti salam, ti salamin e hedhë në gjellë për të kursyër mishin e macës nuk ja jep. Po ik tani blera atë më qak kokës e do t'a në shokët dhe që ras. Na, qar do bësh mo? Hajde morë këtu po temë, se të e po i, po i. Di që të bëja bëja. Ha, ba. Sa e ke orën? 7:30. Qa orë të thash unë që të vishti më shpi? Në 8. E pse s'po i shofun mrapa te ato pallatet me tullat kuqe? Po prit mo, pallatet janë 10 minuta larg shtëpisë, un kam edhe 30 minuta kohë. Ke 30 minuta, a? E kush ti dha 30 minuta ty? Kush? Ti jo ba, a më dhe leje deri në orën 8. Ta dhash, po ta mor prapun. O, po ha o ba, tani. Dëgjo këtu. Makaronat po vlojnë. Ke kosat ka vërdisën e salcën? E në tjesh këtu sa kanë avull makaronat? Dijove! E ha! E ha i ha, bogamori! Ti esh këtu se nuk hajnë makaronat po uftofen, a more vesh! A qave veshët? Si themi? Jo, i thasht ti shoku, shoqës, jo ty ba! Shokut shoqës, ha? Po ha, ba! Hajde, hajde, se ta trego baja ty! E shef atmosferën me avull s'fond, me bane? Po për zotin, po... Ma mbylli, jo, po, është më gjithi mua. Të dashur miq, kjo ishte Fustanella dhe për sonte. Edhe smuti ishte më e bukur se kaq. Tani dua një super duart rokitje për Ovenën, që na surprizoi në moderim, që ishte bërë aq e bukur sonte. Dhe na i shtoi bukurinë e programit. Faleminderit Rovena. Faleminderit, po duart rokitja është e gjitha për Fustanella Show. Faleminderit juve. Të dashur miq, ne do të ritakohemi sërish të shtunën e ardhshme në 20:35 në RTS1HD, por ju mund të na ndiqni çdo ditë të Zotit në platformat online. Faleminderit dhe natën e mirë. Natën e mirë. We'll be right back.
Tjetër serios apo karagjoz? Serios. I shkathët apo i ngadalt? I shkathët. Dimër apo ver? Ver. Një strofë këngë që e ke fiksim. Urita vetëm, urita, vlezrit nuk i pash, sa shumë luta dhe prita, dhe kur fjallën dhash. Aktorët e fustanellës pyesin, a gërhet natën? Jo. Sa emocione kishe sot nga 1 deri në 10? 8? Batuta më e bukur e këtij episodi. Po nesër o gru. A e ndjek fustanellën në Instagram? Sigurisht e ndjek. 5 personazhet e tu të preferuar nga fustanella. Në fakt të gjithë. Parodisti, Zhudri, versionistët, Dhori, të gjithë me radhë janë të shkëlqyer. Me çfarë do e shoqërosh fustanellën të shtunën? Kokoshka apo patatina? Kokoshka për vete. Na ndiqni çdo të shtunë në orën 20:30 në RTS 1 HD. Nga unë Rovena Ibrahimi, natën e mirë, ju dua shumë.